keqa me madhe është pjesa që ka ngellu dhe që mësohet, sepse dikush më tha, diku në një televizor, tha, po mirë, qaj keqe na vjen e na këta që kopjojnë? Ne keqa mm. na këta që na kopjojnë, na vjen në tre gjëra. E para këta janë mësuar të korruptojnë dhe të korruptojnë. E dyta këta do fute në universitet duke korruptuar tjerët. E treta kjo është një mas njërzish, të këtë cilët unë, unë, ju, zyshe atere tjerë, nuk afrojemi dotë, pse se këta janë të koruptuar, dhe këta janë gati të ashesi shtetin kur duan. Kur duan. Do me thënë, detyru shtetrore, këta e këmben me para kur duash, Këta s'kan as dignitet profesional, as integritet, as i gjë. Se ndryshe, largë modestis, ne mund të futeshim në ombrella, profesoresha e kishe një ombrella politike, mund të rinjë të atje fare mirë me, me servilisë, pa investoj në drejtim akademik unë tjetëri tjetëri, se përse pamë integritetin ton, profesional. Këta nuk shojnë përtej këtë kësaj. Kjo 98.3, më kujtojtë kër isha i vogël, thoshë, o, oh, më mi, qëfar thot drejtoresha që të dali be rezultati 78%. Kjo drejtoresha asë mirë, thoshë e onë ndërkoj që partia kërkojnë 100%. Drejtoresha a ishe në regu. Drejtoresha e shkollës time, aty në të lëvinë, ishe shumë në regu. 78% thoshë a e shë rezultati ma. 75% po dollën në Francë, në matur shtetërojë që kalojën, është fesë në, në Fransë. Këtu tek ne, 98.3% është alarë, që ne kemi një fiktivitet të jash zakon shumë. Pra, kjo është problemi më i madhe, është i ajo që mm. ripërsëris dhe njerë, kemi dhjetë të qëndrushme, kemi njerëz dhe që i qojnë për mjekësi sepse ata kanë vokacion pra zëtë të brëzë që duan të shërbejnë komunitetit. Kemi ne se duan të bëjnë mësu, se duan të shërbejnë fëmive, atyre fëmive me nevoja të veçanta, atyre fëmive që nuk lëvizin, që duhet i qojnë dhe në bajnë, dhe në tualet. Mm -hmm. Ne këto e kemi humë pra kemi humë borë shpiti njërëzorë brënda dhe kohezionin social brënda uh, shkollës tonë. Kemi humë i kemi bër asocial të, të rinë. Këtu duhet të fillojmë neve. Këtu duhet, ta duhet ta vëmë mirë atë tullën e parkushës, kopshti, tulla që vëmë të kopshti. Okay. Ta të fillojmë të kopshti dhe në klasë të 12 vjetë, pasaj ne do diskutojmë sa të zgjuar janë, kush janë trendet, shfar kërkonë tregu i punës, se ne po merimi me këto, me gjethet dhe po mbasim drurët. Apa.